ka ndal pak metra larg shkollës ku pala tjetër bashkëmoshatari i tij, nuk e di nëse un jam ne jemi korrekt të përmendim emrat e të miturve, sepse këtë gjë nuk na i lejon kodi, megjithatë i treti i cili është i plagosur, Mario, është ai i cili është grindur me bashkëmoshatarin e tij Martinin, i cili fatkeqësisht nuk jeton më. Dhe sqarimi i dytë ka ndodhur jashtë ambienteve të shkollës. Sqarimi mes kujt? Sqarimi midis Marios dhe Martinit. Për orë të tëra mbas kësaj ngjarje të rënd, autoritetet janë sorollatur midis dëshmitarëve okular, midis stafit arsimor, midis prindërve, jo për të kuptuar motivet, të cilat vazhdojnë të ngelen të paqarta, por për të kuptuar se kush e qelloi për vdekje Martinin dhe kush e plagosi Luisin. Sidomos në kushtet kur arma e krimit nuk është gjetur ende. Me një deduksion të thjesht, hetuesit dyshojnë që ngjarjen mund të ketë goditur Mariusi, i cili është ndërkohë i plagosur. Por këtë do ta thonë definitivisht në orët në vazhdim. Kështu që ne do ta lëmë këtë një dyshim, që do të duhet konfirmohet për grupin e hetimit, të cilët e kanë këtë version në këtë moment që unë po raportoj për ju, Grida. Mbasi të merret edhe deklarata e Luisit që është në spital dhe natyrisht edhe e Mariusit, plagosur tjetër, që ishte personi që u grind me të ndjerin, me fëmijën që nuk jeton më. Ka disa versione se përse ata janë përleshur me njëri tjetrin, versione që ne i kemi dëgjuar edhe në shkolla dhe i kemi raportuar edhe në shkolla tjera kur bëhet fjalë për fëmijë apo adoleshent që ndonjëherë grinden, sulmojnë njëri tjetrin me grushta apo jo, për shkak të shereve dhe grindjeve që ndizen në rrjetet sociale. Por besoj që ky nuk është rasti, të paktën deri në këto momente, nga dhënat që un kam administruar dhe të gjitha kontaktet që kam patur në telefon edhe me prokurorin e çështjes, edhe me agjentët e hetimit të krimit, ata dyshojnë që gjithçka ka qenë një hedhje fjalësh midis të dyve. Dhe se cili pastaj Mario kishte shokun e vetë të klasës 9, e ka thirrur, se cili ka thirrur shokët e vetë edhe ndodhi ajo që ndodhi. Fatkesia është që pavarësisht disa programeve që instalohen, përfshi edhe oficerin e sigurisë, pavarësisht patrullave, ne kemi parë dhe jemi dëshmitar dhe nuk mund ta mohojmë faktin që patrulla dhe oficer policie çdo mëngjes madje sistemojnë edhe trafikun në hyrje të çdo shkolle. Ky është një fakt që është shumë i dukshëm. Fatkesia është që në për fëmijët, për edukimin e tyre, për të mbajtur ata të komunikueshëm me të rriturit, ishte shumë e bukur pyetja që ju drejtuat babait e Luisit, që a ju kishte treguar fëmia ku ishin drejtuar në rast se ishin informuar, sepse kemi disa orë që kanë kaluar. Sheri grindja e parë ka ndodhur ditën e premte, po në shkollë. Edhe ndërkohë nga e premtja deri sot, të gjithë kanë fjetur gjumë. Po pra, kush di gjë për këtë çështje? Prindrit, me siguri, sepse njerëzit që rrinë në ambientet e shkollës, kur them njerëz nuk kuptojnë nga roja që i shikon për ditë. Që komunikimi ka dështuar, komunikimi ka dështuar. E thash, i pari është pa edhe shumë e përgjithësi, sepse natyrisht që në rase edhe oficeri do kështë qenë e bindur, nuk do të lejonte që nxënësit të dilnin, do të i veçonte, do të i pyeste se cilin. E para ka dështuar komunikimi dhe gjitha këto strukturat që ne kemi, programet që aplikohen. Shiko, pasaj ka edhe institucionet tjera që ne mund të ngrëm pikë pyetje tani, por është shumë e komplikuar. Marrën parasysh faktin që vetëm për një vit, për 2023-in, në një speciale në fakt trajtuam dy, një ekskluziv dhe një speciale në edicionin e lajmeve, pikërisht për këtë.
njëra fëmijët e mi, pra çfarë ndodh me fëmijët me këtë agresion të madh që ndizet nga rrjetet sociale, me këtë agresion që në një mjedis sidomos ku ata bullizojnë njëri tjetrin dhe ne nuk duhet i shmangemi këtij fakti shumë të rëndë. Ku ata bullizojnë njëri tjetrin edhe për fakti dhe shoku i klasës e ka një vit më të vjetër telefonin se ai, se shoku është veshur me rroba jo shumë të shtrenjta dhe ky bullizim i fillon dhe shtrezohet. Vetëm për ditën e kaluar në një nga specialet që unë trajtova në edicionin e lajmeve, më rezultonin 2006 fëmijë në kuptim të ligjit për kodit për ndërmjetësit të implikuar në ngjarje të ndryshme ku kryesonin fëmijët shpërndarës të drogës, ata që sulmonin njëri tjetrin dhe të tretët ishin ata që drejtonin automjete në pa dokumentin, pa dokumentacionin pa patent, e duhur. Pa dokument. Dhe aty pa madje kur ishim në institutin e Kavajës, un pata mundësi të takoja disa prej tyre me një shpresë të madhe që ata t'ia dilin ban, të mos pra të mos bëheshin mjeshtra duke shkëmbyer eksperiencat kriminale me njëri tjetrin, por të studionin, të merrnin një profesion dhe t'ia dilin ban kur t'ishin jashtë, pra të vazhdonin jetën e tyre sepse janë të mitur. Do të bëj disa pyetje të tjera pastaj Nila, dhe ty dhe Curri dhe Karamuços, po edhe Raldos në përfundim. Raldo, në kajsa e ke ndjekur më thellë ngjarjen, sa thika duhet kënë pasur? Do me thënë, sa të pajisur kanë qënë këta fmi për të shkuar në këta agresion? Ka qënë e pra përgatitur. Do me thënë, për derisa konflikti i parë ka ndodhur ditën e premte, që ka qënë përlesha fizike mes dy personajet cilët fatkesisht personet që ka humbër jetën dhe personet agresorit në këtë rast, ka qënë të para përgatitur. Për vetë faktin që sulmuesi ka qenë përgatitur me shokët e tij dhe e ka pritur për të bërë konfliktin. Ajo që më bezdis në gjithë këtë histori është fakti se të gjithë personazhet e kanë ditur. Edhe ajo që tha kolege për të mos rënë në përsëritje. Unë mendoj që gjithë kjo propaganda e bukur që themin në shkolla për pjesën e sigurisë, pjesën e psikologëve, qëndrojnë vetëm në letra, nuk e sekthejnë ndonjëherë në realitet. Sepse është një ambient, sherrri ka ndodhur rreth 150-200 metra nga shkolla dhe lehtësisht mund të ishte parandaluar. Që nga grumbulli i fëmijëve, që nga persona të cilët kanë qenë përreth. Edhe pikpyetja më e madhe tjetër në këtë histori që është ngritur është fakti se pse viktima është transportuar fillimisht me një makinë rasti drejt spitalit. Ka qenë një zonjë e cila ka marrë trupin e viktimës dhe e ka transportuar drejt spitalit që më pas ka kaluar pikërisht trupi ka kaluar drejt ambulancës. Krajnë tjetër urgjenca thotë që në momentin që është marrë lajmërimi i parë kanë qenë në kohë dhe vetëm për 10 minuta kanë shkuar drejt vendngjarjes dhe lajmërimi për humbjen e jetës 14 vjeçarit ka qenë orën 14:30 minuta. Ka shkuar një gjendje shumë të rëndë në urgjencë. Pavarësisht tentativës që kanë bërë stafi mjekësor për ta kthyer në jetë, e kanë futur menjëherë në sallë të operimit, por nuk ja kanë dalë mbant dhe në orën 14:30 minuta ka humbur jetë. Kanë dhënë njoftimin që ka humbur jetë. Pas komunikimeve që kanë pas me grupin hetimor, paktën sipas informacioneve që un kam, ngjarja është thuajse e zbardhur, edhe personazhet që ta agresori, që të personazhet të cilët janë të përfshirë, shkaku ka qenë konfliktit. Këta janë hipoteza pastaj që duhet dalë. Një nga hipotezat është fakti që kanë pasur konflikt për një bashkëmoshatare të tyre. Do të thonë një konflikt për këtë histori të rrosë që ekzistojnë mes adoleshentëve, një histori që është përforcuar edhe nga bashkëmoshatarët e tyre apo dhe shokët e klasës, duke qenë se kanë qenë në klasa paralele të nënvjeçare së Fanolit. Kjo është hipoteza më e qëndrueshme momentalisht, të paktën sipas informacioneve apo dëshmive që kanë. Ka qenë një vajzë e cila flisë me të dy personazhet, edhe më pas kjo ka sjellë edhe grindjet, një grindje tipike adoleshente. Megjithatë, nëse rikthehemi pak në kohë, edhe shohim edhe retrospektivën e ngjarjeve të tjera, shohim që kemi të bëjmë me adoleshent të dhunshëm, kemi të bëjmë me shoqëri e cila vetëm nga viti 2003-2023 deri në këtë moment që ne flasim, kemi disa raste të tilla, disa raste të përsëritura, të cilët kanë humbur jetën nga konfliktet që kanë ardhur në shkolla, kanë humbur jetën 15-16 vjeçar pikërisht nga këto armë të ftofta. Edhe vetë fakti që adoleshentët i gjejnë kaq thjesht në treg, mjafton të shkosh në tregjet e Tiranës dhe ti mund të pajisesh me një armë të ftoftë, është shqetësim në vetë. Mund gjesh përforcues grushti apo doreza hekuri siç një rëndom, mund të marrin thika të tjera, kështu që kemi të bëjmë me këtë edukimin e shoqërisë, këtë edukimin e adoleshentëve edhe me faktin se po përkrahin modele të gabuara.